Deputetët socialistë në Komisionin e Ligjeve miratuan, por Taulant Balla e hoqi kandidaturën e Simon Mirakaj për antar të autoritetit të dosjeve të ish sigurimit të shtetit. Kjo për arsye se kandidatura e tij ishte mbështetur dhe me një firmë të Sali Berishës, që me sa duket deputetët socialistë nuk e kishin vënë re gjatë miratimit në Komisionin e Ligjeve. Ne nuk kemi asgjë me kandidaturën e zotit Mirak. Jemi të gatshëm ta rivotojmë përsëri nëse nga lista e propozuesve të zotit Miraka për bordin e autoritetit hiqet emri i Katranit me bojë. Sepse do ishte fyrje në radhë parë për zotin Miraka që kuvendi i Shqipërisë ta votonte ku pjesë e propozuesve është vet Katrani. Kjo kërkesë është bërë Ballës më parë nga Gazmend Bardhi, që i ka akuzuar deputetet e PS-së si të pafytyrë e që nuk i shëndrojnë marrëveshjes me PD-n për ngritjen e institucioneve pa firma të non-gratave. Këtë vendim ndërkohë e komentoi dhe Sali Berisha në foltorin e parlamentit. Diskriminim klasor ju bërit për ndjekve politik në një akt të shëmtur. Sot refuzuat Simon Miraken, njërin nga ikonat e vojtjes përsekutimit, descendent të një familje të shkëlqyrë. Më par, Edi Rama ka deklaruar se nëse Berisha do të merrte drejtimin e PD-s, ai do të ndërpiste çdo marrëdhënie me Partinë Demokratike. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.